Gjykata ka lënë burg antarët e ekuipazhit të Anijes Libiane, që solli naftë kontraband në Shqipëri. Gjyqtari ka pranuar kërkesën e prokurorit Edmond Kaloshi, duke vendosur si mas sigurie arrest në burg për kapitenin e Anijes, Zuhair Al-Kaif, si dhe për tre ndihmësit e tij. Të arrestuarit nuk i pranuan akuzat, duke theksuar se janë konform rregullave të transportit detar. Por sipas prokurorit, Ania nuk kishte dokumentacion origjinal, por fotokopje, duke dyshuar për falsifikim. Prokurori sqaroi se sasia e naftës në dokumentacion nuk përputhet me atë në cisternë. Sipas policisë, ata tentuan të fusin në vendin ton 2275 ton naftë. Më herët para hetuesve, kapiteni deklaroi se porositësi shqiptar nuk ka pranuar të marrë sasinë e naftës, pasi nuk ka qenë dakord me çmimin, pa deklaruar emrin e blerësit shqiptar. Ai ka theksuar se është hera e tretë që transporton naftë me anije në Shqipëri. Në njoftimin e policisë, thuhet se hetimi ka qenë disa mujor, por nuk shpjegon se cili është porositësi shqiptar, që dyshohet se ka kryer kontraband. Përveç evazionit, është thyer dhe embargoja ndaj Libisë, vendosur nga Këshilli i Sigurimit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.